Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salli ve sellem ala eşrefil enbiya ve'l murselin. Ligjëratën e kaluar folëm për vëllazërinë në Islam, vëllazërinë për hir të Allahut subhanehu ve teala. Edhe i përmenda vlerën, e përmenda dobin, madhështin, realitetin e vëllazërisë për hir të Allahut subhanehu ve teala. Dhe e përmenda në fund, nëse ju kujtohet, se vëllazëria për hir të Allahut i ka disa rregulla dhe i ka disa parime që muslimani duhet të i respekton edhe ta kupton që ato drejta që i ka ndaj vëllait të tij musliman t'i jap, dhe po ashtu vëllai musliman t'i jap atij. Unë i përmenda disa prej tyre, edhe mbeta siç e përmenda ligjëratën e kaluar, mbeta do thot vetëm me disa pika dhe disa pika qera i lëm që të folim sot. Ata që duan më tepër, nëse nuk e kanë dëgju, leti këthen ligjeratës ashtë në YouTube, munden të dëgjojnë më gjerësish me lejnë allot, me qëllim që ta kuptoj dhe ta lidhe me temën e sotit që do të flasme. Si pik qëtër e drejt e vëllajt ndaj vëllajt musliman është ruajtja e nderit të ti dhe mbrojtja e nderit ati. Ne si musliman jemi të obliguar që ta ruajmë nderin ton fillimisht dhe t'ja ruajmë edhe vëllajt musliman nderin ati. Mirë po, shohim shpesh që kjo çështje i te kalon kufit. Përgojim, bartje e fjalve, mangësi, paksim personalitetit ti, akuza, shpifje, gjitha këto janë që i acenojnë vllait musliman, i acenojnë nderin e ti. Normalisht, kur një musliman e bën një, e vepron një realitet e tillë, kjo aludon që ai person nuk e ngjen shenjtërin e nderit që ka karshi vëllait e ti. Se nderi është i shenjtë edhe nuk lejohet që të prekët. Për këtë arsye është bë edhe i shenjt. Me ta bëmë dije që kjo çështje është me vlerë dhe ti si musliman duhet të pas kujdes që mos t'ia cenosh nderin atij. Allahu subhanahu thot e yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan. Fot mos ndonjëri prej jush dëshiron të haj mishin e vëllait të tij të vdekur. Besoj që asnjëri prej nesh nuk kishte për me vepruar një gjë të tillë. Për shkak që e di që nëse ti e merr e ha, çfarë ka për me ndodhur me ty? Ke për më elmu. E nderi i muslimanit është i shenjtë. Nëse ti e merr e prekat, atëherë dihet që vetëm se e fllish veten. Edhe nuk ja jep hakun ashtu siç e meriton si vëllai musliman. Ne jemi sot nevojtarë shumë që ta zbatojmë, ta nxjerrim shesh atë që e përmenda ligjëratën e kaluar, rregullat e vëllazërisë. Për shkak që vëllazëria është e shenjtë, vëllazëria është e rëndë. Ne kemi nevojë shumë që të zbatojmë gjitha ato në përditshmëri. Mirë po, realisht ne e shohim që sot ato nuk zbatohen, përkundrazi gjuhët e tona lëshohen. Kur lëshohen do thotë që përgojimi, bartja e fjalëve, ofendimi, nënçmimi, përbuzja, gjitha i shohim që ato nuk kanë kufin mesin ton. Ato realisht ndodhin, edhe me nxit pret dikush që te tjetri ta shohë një tmet, edhe më një herë fillon edhe të fol për të. Mos flasmi për akuzën edhe për shpifjen që i bën atij. Ne dimi gjithë që me fol për dikant që nuk është prezent, për një send që nuk e pëlqenaj, apo për një tmet ati është gibet, edhe pse është realitet, edhe pse nëse ai realisht e posedonat, e ka një tmet e posedon, mirë po nuk është prezent, edhe ti a përmendat, kjo është gibet, është gjuna, gjuna i malë, mirë po, më iron si gjuna, normalisht që është çështja e asaj kur fol diçka që ai nuk e ka thonë, apo personi nuk e ka, realisht nuk e posedon. Kjo është shpifje. E shpifja është normalisht shumë më e madhe se sa përgojimi. Disa prej njerëzve
e shikojmë pikpamjen e fanatizmit, edhe kur ashtë në pyqe personi cili me ndonë sikur sa i njëjtë, e ka njëjtin mendim, njëjtin metodologi, njëjtin rrug, pajtohet me të. I ajep hakun si musliman dhe fare, kur e shefti do thot atë person, ti me ndonë që kjo është muslimoni më i mirë. Mirë po kur takohet me një person qëtër që nuk është i të njëjtit mendim, i të njëjtës rrug, njëjtës metodologi, atëra shef fatkeqësisht që ky person i acenon derin, flet keq për të, shpif, akuzon, pakson, i acenon derin vllajt atij musliman. Ai mendon që Islami është te mendimi i tij. Islami është shumë më i gjerë. Nuk e ke për obligim ti si musliman mi dhën hakun muslimanit vetëm se atij personi i cili është afër teje. Apo është fëmijë jot, apo është akrabo, apo e ke dost, apo e ke me një rrath me një qytet, jo, e ke për obligim çdo muslimanit me dhën haku njëjt. El muslimu akhul muslim. Muslimani është vëlla i muslimanit. Për deri sa ajo është në sozat islamit dhe të ai ka iman, ti e ke vëlla musliman. Edhe ke për obligim për me dhën drejtat atij ashtu siç duhet për me dhën çdo njerit. Nuk ka dallim. Pse dikush e ka të njëjtin mendim si unë, apo njëjtën rrugë si unë, unë këtë e respektoj dhe e fisnikroj dhe jam mbrojnë derin kurse ati qetri që është në suazat islamit, po nuk e ka të njëjtën mendim si kurse une, unë t'ja cenoj ati nderin. Jo, islamin nuk në mëson kështu. Islamin në mëson që duhet që t'i jepet e drejta për deri sa është në suazat islamit. Për këtë arsye Ibn Temia rahimullah thotë që ka mundësi në zemrën e një njeriu të përfshihet edhe imani edhe fisku. Dhe thot gjunohi madh. Ai person është musliman dhe thot ne e shoshrojmë, e mitsojmë si pas imani që e ka dhe e urejmë si pas gjunohu që e ka. Mirë pa është në soazat islamit. Për deri sa është në soazat islamit, atëre ne i ajopim drejten ati si musliman dhe e respektojmë si musliman. Me një zemrë ku të bot imani, ka mundësi me qenë edhe shirku, po shirku i vogël, se nuk mund që bashkohet imani edhe shirku i madh. Mirë po imani edhe shirku i vogël mundën me qenë, për shkak se është besimtar po bie nga bim, është shirk prej formës do të që është e vogël që nuk e nxjerr nga Islami. Edhe ne e miqsojmë sipas imani që e ka dhe urrejmë sipas gjunoh që e ka. Prandaj kur e shef këtë realitet sot, atëherë fatkeqësisht duhet me undal me rishiku çështjen e vllazërisë edhe një herë. Se shihet që ne nuk e kemi kuptuar realitetin asaj që çfarë është realisht një vëllai musliman. A duhet që çeti till apo jo? Edhe si duhet me qenë unë karshi ati? Prandaj sot ajo motoja e jonë në vend se tjetë sot e janë të ulemi pak që të besojmë si që ka vepru se lefi, ku i kanë thonë njëri qetrin e janë të ulemi pak që ndrojmë të rrim ta përmendim Allahun. Në ashtot neve imani, ne sot e kemi moton tona, sloganin ton, e janë që të ulemi të përgojojmë. A keni po knaci ma e modhe se sa kur ulet edhe kur përgojën s'ka? Knaci ma e modhe ulet edhe me nxip pret që të fole për filan hoxhën apo xhamatin, pse se nuk përshtatet me ta në mendimin e tij, nuk përputhet me ta. O e do një hoxh edhe mendon se krejt qertë janë të këqij, edhe duhet me refuzu, o e do dikan edhe pa çetër krejt qertë janë të këqij, unë edhe jemi të mirë. Tamam. Ama llogarit musliman. Përderisa llogarit musliman, duhet të madhën hakun si musliman. E një prej atyre drejtave që ti më mbrojt mund derin. E jo të macenosh mund derin. Prandaj Aliu radiallahu, i cili ka qenë halife i muslimanve në atë periudhë ku ka ndodhur fitneja mes muslimanve, mes Alis dhe Muavijës radiallahu. E dini mirë që Muavija ka qenë familjar i Uthmanit radiallahu. Edhe Muavija ka kërkuar që personat që e kanë mbyt Uthmanin që ti merret haku. Alia ka kërkuar dhe mendimi i tij ka qenë, dhe kjo është mendim më i sakt, më i drejtë, për shkak që Alia nuk ka dashur që të ndodhen probleme. Sa ata që e kanë vrarë Uthmanin, e kanë planifikuar mirë, janë mbledhë ma shumë se një familje, me qëllim që shpërndahet gjako dhe mos ketë mundësi që të gjinden pas taj vrasin. Alia ka thënë që njerë që të sot citota pas taj do të morë mi qëshqen gradualisht të gjdo person që ka morë pjesë në vrasin e Uthmanit. Muavija s'ka pranu. Kjo ka qenë nisma e problemit mes ti edhe mes Muavijës.
Normalisht Alia ka qenë dietar, Muavija ka qenë dietar. Edhe dietart kur e japin përpjekjen e tyre, ijtihadin e tyre, nëse ja qellojnë i marrin dysh probleme, nëse gabojnë e kanë një. Ka ndodhur e fitnë e cila ka ndodhur. Derisa ka arçësha deri te vrasja. Donjëri thot po si ka mundsi besimtar edhe mu vra ka mundsi. Edhe kjo nuk e mohon fare besimin në zemër që e kanë. Prandaj thot Allahu: "Wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu." Nëse dy grupe prej muslimanëve vriten, luftojnë njëra me tjetrin, do të pas ka mundsi me luftu musliman njëri me tjetrin. Ka mundsi. E Allahu nuk e ka mohu që ata kanë pas iman ose që ka iman, ata që vritën ose që luftojnë njëri me tjetrin. E në këtë rast Alia çfarë ka thënë? Nuk i ka leju që në mexhlisin e ti që të fole dikush për palën tjetër. Fole keq. Edhe pse e ka pos në këtë rast armik që kanë luftu njëri me tjetrin. Mirë po i ka ndal. Nuk i ka leju për me fol. Prandaj thot Alia radon thot ikhwanuna bagaw alejna. Thot ata janë vëllezërit ton. Janë rebelu karshinish. Mirë po i kemi vëllezër. Prandaj kur ka kalu Alio dhe e ka po dikan i cili ka ndru jet, ka bon dua për ta. Se ata kanë qenë bashk, i kanë njoft njëri me tjetrin. Janë rrit bashk, në islam bashk, kanë qenë kraj pejgamberit Allahut bashk. E si ka mundësi sot deri gje vëllezër e sot armiq, ata kanë luftu për një qëshë ose fitnja cilë e ka ndodhë, ka qenë fitnë e madhe. Edhe normalisht që ka pos njerëzi që e kanë dhes. Që atëra s'ka pos sigur se sot telefonata dhe mundësi që me kontaktu direkt ashtosh në përmet letrave. Ka ndryshu shumë qëshe. Mirë po panvarsisht asaj imani tyre nuk ashtë lëkund. Vla i ka qenë vla, ashtë dit. Me gjithat e kanë ditë hakun e muslimonit. Prandaj disa prej djetarve për personat që menen me tëmë se me gibet, me përgojim edhe me cenim deri thonë këta i përngjasojnë si kurse mizave. E keni po mizën e cila shkon me një vend fliqur, edhe pastaj prej aty shkon deri me një vend fliqur qeter, e merë me vete e merë atë fliqirën. E keni po që miza shpesher shkon në një vend ose në fliqirë, edhe prej aty fluturon, shkon me një vend qeter, ullet ose rri, e merë me vete e fliqirën. Kështu është kjo person që ndron me një mezhlis ku ka fliqirë, ku bëhet haram. Prej aty dëgjon përcjell bord, shkon me një mezhlis qeter e përcjell afliqirën. E prandaj kanë thonë dietar këta persona i përngjasojnë mizave. Muslimoni fatkeqësisht po flas për realitetin ton. Ne sot nuk kemi ngjenja ndaj muslimanëve. E shohim që mundohen, torturohen, vriten, kanë probleme, kanë hallë, kanë 100 probleme, mirë po ne kemi zemrën akull. Akull stoft. Nuk më intereson, më intereson vetëm se veqja ime. Interesi jem personal. Muhammed Errida rahimullah, është një rast interesant ku e cek nona vet për te. Çfarë brengë ka pasaj për musliman, dhe si e kanë gjë në zemrën e tij çëshen e islamit edhe hakun që e ka ndaj vllavit vet musliman. Thotë nona e vet kur ka shkuar një ditë prej ditëve, ka hin dhom, ka qenë vet duke mendu. Edhe nona vet kur e ka pa po, është qesh, edhe e ka ditë se i biri i saj se çka mendon. Edhe i thotë: "Ha birim." Tha, cëli musliman sot ka ndru jetë në kin. Pse ja ka thonë këtë? Ja ka thonë që e ka di që i biri i vet e ka pos brengë islami dhe musliman. Kur i ka arë në lajmi i Muhammed Ridas se një musliman torturot, mundot edhe ka nevojt dhe ka brenga dhe ka probleme, a shmërzit. Nëse nuk ka pos mundësi për me ndimu ati, e pak ta jo që ka qenë luqa për ta edhe mërzit qa për ta. Ne sot nuk e kemi këtë brengë. Ne sot nuk mërzitemi fare për asnjëri për qetrin. Edhe këtë dëshmon realiteti nëse unë e gaboj. Sepse ne sot brenga jon është çfarë tha filoni, si veproi filoni, pse boni filoni, çfarë boni filoni, a nitmet nëse ja zbulu, bëhet zemra mal. Zemra bëhet mal për shkak që ka gabu. A pishë? A thash që kjo është kështu? E unë jam më mirë, kështu i bje. E fatkesisht këto janë realitetet sotit. Në këtë pik besoj që gati çdo njëri kemi dështu. A shpik shumë e rëndësi, sepse prej saj në varën shumë gjëra tjera. Prandaj nuk ka bereqet në mesin tonë.
Nuk ka bereqet në shoqëri ku ka musliman, dhe nuk ka bereqet në umet, për derisa realiteti jonë është i tillë. Kjo është pika e parë për sot. Pika e dytë që ndëlidhet me hakun e vllazëris është që muslimani arsyeton. Muslimani arsyeton dhe nuk hulumton pas smetave. Cilësia e besimtarit është që të arsyeton. Kurse cilësia e munafikut, hipokritit, është që të kërkon të meta. Muslimani si musliman e ka për obligim që të mundohet të arsyeton vëllain e tij musliman. Në gjitha format e mundshme, sa të ka mundësi për me arsyetu. Prandaj se lefi kur i lexon shkrimet e tyre çfarë kanë thonë? Shpesher lexon që kanë thonë nëse e sheh që edhe pikat e alkoolit pikojnë prej mjekrës së tij arsyetoje. Ndoshta dikush ja ka hedhë alkoholin në fytyrë. Ndoshta ka qenë duke punu diçka e afër ka pas alkool edhe i ka rënë mjekrën e tij. Në këtë formë kanë arsyetu. Sot ti me po njërin i cili i pikon alkohol, po të krejt zezat e dunjos ke për mja përmend. Nuk ke për melonën mjetë informimi pa mos e lajmru. Nuk ke për melonën mjetë informimi pa mos e përqu këtë mesazh që filoni çfarë ka vepru. E kjo është si e muslimonit. Kjo nuk është. Për shkak se në këtë formë ti acenon derin ati, autoritetin ati, i acenon karakterin ati. Nëse ti e shef që ai vëllai musliman pas ka probleme dhe qen ka gabim, atëre tamam, shko këshilloje. Shko këshilloje në privat. Nëse nuk pranon, ban dua për ta. E ke qatë mundësi. Edhe e ke qatë afsi. E jona mbetet që ne të arsyetojmë për deri sa ekziston, derë që të arsyetohet vëllai jonë musliman. Kur mbyllen gjitha dyert, atëre i alëm qëshën Allahu të suqen. Allahu e di mami se i person qëfar ka vepru dhe pse ka vepru atësen. Pik qëtër janë mezhliset në mes vëllezërve. Unë i logariti mezhliset ndejat një prej faktorve kryesor prishje zemrave të muslimanve. Po flasë për rinin ton, po flasë për realitetin ton. Kemi pa muslimani cili ka pas edep, ka pas edukat, ka pas sjellje, shkaku i ndejave me musliman është prish imoni ti, është prish karakteri sjellje ti. Si ka mundësi, ndo njëri thot, po si ka mundësi kur muslimoni ullet me muslimonin edhe prishet, është shumë e thjesht. Me preteksin që është musliman dhe me preteksin që ne si musliman jemi vlezër dhe du që të ullemi njëri me qetrin, kanë fillu që të përhapin loj mendimi dhe loj karakteri, sepse unë edhe ti dhe pse jemi musliman dallojmë karakter, dallojmë edukat, dallojmë në shtresë shoqërore dhe edhe dallojmë dieni. E normalisht që njëri me qetin nëse nuk përputhen, atëre shihet që ka mangësi, ka probleme. Edhe normalisht është që nuk ka mundësi çdo se të përputhet. Mirë po, pa kufi, kur është ndeja është problem, sepse pasa janë diku njëri me qetin. E ke po deri gje ka qenë më i miri është prish, shkak faktor ka qenë ndeja me musliman. Fatkecish po e thëm këtë. Kjo është realiteti jonë. E ke po që ka qenë i kopër përfej, ka ndryshu, ka deviju në bingje. Kush e bëri? E bëri dikush i cili mendon që mendimi i ti është ekskluzivash i drejt. Edhe une që ka thom dhe kështu du të me bo, edhe une veproj, dhe une thirin ta. Nëse nuk je sigur si une, ti nuk je musliman, apo ti e qetër. Ti e bidaxhia, apo pamvarësisht asë që formendimi jep. Fatkesisht ta persona në përgjësi janë persona të cilët për dishmërin e tyre, në realitetin e tyre e shef që janë dështak. Dembela nuk punojnë. Edhe në përgjësi janë matë doptit në aspektin e dijes edhe shkollës shka studionë. E shef që fakultetin se ka kry, e shef që ka problem me babëm në nonën shpi, e shef që ka problem me grua, mirë për kur ashtë mbyqe këto qështje, ashtë më i miri. E prandaj, thot Ibn Qayyim, rahimullah, thot bashkimi mes vllaznive, ose ndeja mes tyre është dy lloj. Lloji i parë janë ata që ulen shkaku i shpirtrave të tyre që përshtaten dhe muhabeteve që i bëjnë. Dhe grupi i dytë janë ata që ulen me qëllim që t'i gjejnë, t'i arrijnë shkaqet e shpëtimit të tyre. Është dallim shumë i madh. Grupi i parë i cili tubohet edhe bashkohet, qëllimi i tyre është muhabeti. Thjesht muhabet. Muhabet që ta ngjejnë veten që janë në rahati, të kënaqen. Muhabete, mirë po pa asnjë lloj dobije. Në të nuk ka dobi. As nuk përmendet Allahu, as nuk përmendet hadithi, as ajeti, nuk ka dobi shkencore. Thjesht muhabet dunjoje. Muhabet që
personi qetësohet, trajtohet me personin për shtatin shpirtërisht. Edhe pse jam vllazni musliman, mirë, po nuk ka në te, nuk ka diçka që lidhet me fenë Allahut. Thjeshtë mohabet të kota. Në këto raste, normalisht që në këto raste personi flasin edhe çështje dobishme në atë aspekt dunjoje, po jo që kanë ndonjë dobi të madhe. Mirë, po në përgjithësi ndejat e tilla janë gjata, sikur janë shkurtra. Tash më pyqe biznesi ato, tamam, ne kuptojmë gjithë që janë domosdoshme ose disa të nevojshme. Mirë, po kur zgjatet mohabeti shumë me disa ora, atë normalisht që pa që tërë kopër me hi gibeti, përgojimi, cenimi nderit e mohabetet kota, e sharja fendime, gjitha këto. Ibnul Qayyim mi thot kjo e para, thot e ma e vogla që ka mundet për me bathat ashtë ta prish zemrën, edhe ta hum kohën. Ta prish zemrën, ta dopson imanin, edhe ta hum kohën. E dyta, thot Ibnul Qayyim mi thot, është bashkimi për bashkëpunim. Unë edhe ti ulemi, bashkëpunojmë njëri qëtë, dhe synimi jonë është një. Synimi jonë është që ne tulemi ta gjim shkakun e asaj se si që pëtujmë. Nga zjarëmi gjenimi të Allah të zbëgjel. Edhe gjim metoda, forma se si të arrim derja që. Ledzojmë, punojmë, ledzojmë ajete, ledzojmë libra, bëjmë projekte bashkë, projekte dobishme, edhe gjitha këto janë fritë dhëndëse. Ata që janë madh vjetri e din mirë këtë që e po e thanë. Për shak se maherët, po flasë një periud diku pas viteve 90, kur ka fillu daveti, shumicën e rasteve muslimant të rritë më përgjësi, kur janë ullë, nuk kanë folë tema qera përvec e përfe. Dhe atë shumë kanë posë bereqet, edhe pse s'kanë posë mjetë e daveti, pasuri s'kanë posë, djeni s'kanë posë, me po bereqet kanë posë. Sot i kemi gjitha bereqetin se kemi, për shak që një jetë i tyre ka qenë i pastër për Allah në zogjel. S'ka posë atëre interesa. Kur kanë fillu pastaj çështjet e dunjos, kanë ndryshu krejtësisht çështja e davetit. E prandaj ky lloj bashkimi, thotë Ibnul Qayyim, është bashkimi i hajrit, bashkimi i dobishëm, bashkim që je fryte me lenë Allah të zogjel. Fatkesish ne kemi njerëz sot kur vin, kur ulemi njëri me qetrin, maskohen me një maske e cila ti mendon që ky person është i tillë me dije, me tërbije, mirë po kur largohet prej ati me zhlisit, demaskohet. E demaskimi i ti, si vjen demaskimi i ti, vjen kur shkon të familje ati. Problem me familje, problem me fmi, problem me prinder, me ata shok që ull, ishte maj miri, mirë po arrejsh familjen e ti është maj kiq. E këta loj njerëzin normalisht që herdo kurdo do të demaskohet. Mirë pa është problemi që ajo maske atyre që e vendosin për para mund që t'i kushtoj dikuj shumë shrejt. Shkaku i asaj qëndrimeve të ti që i ka, apo shkaku i asaj që personi do thot, i cili rrim e ta, do t'helmohet për ti. Ti kur e pyet, ti thu, po thot, kja zlo musliman? Thot, është maj daluar, është maj miri, po. Është maj daluar dhe maj miri në atë moment, po, mirë po. Ajo ndeje mes jush është ndeje përkoshme e cila ma vonë do të shijat realiteti isaj. Sepse po të kishte qenë ashtu, ne sot kret kishim për me qenë sikur se një trup, por ali shemi 10.000 gjemote, çdo gjemot ndoshta e kovesh që ka një person ose ka dy, që ta ban me dije se nuk është ashtu, se pas ka diçka, se nuk jemi sinqert njëri me qëtërin. E në këto raste besimtari është mirë kur i vin vëllezërit e ti musliman që ta vizitojnë. Ka raste normalisht që vin edhe disa për njësve është problem për mja osjaru shembol kohën, vlerën, kanë qef me bo muabet, ndoshta jo harame, po thjesht në një lojnë dëfrimi soazat halalit. Ka raste kur ka njerë pengojnë, ka njerë pengojnë, e nësi raste kur i këthen është e rand. Një për mësimeve që je pashtë Ibnul Gjozi, rahimullah, i cili thot, ka me zhlise ku duhet ose ka nevoj njerëju që të mendoje. Këtë e me zhlise ma të ronda, se njeri ju ka nevoj për koncentrim. E kur i vinë qërë, s'ka mundësi që të koncentrot, dekoncentrot. Thot, ka me zhlise ku nuk ka nevoj për të mendu, ka nevoj për pun. Fizike në këtë rast, edhe pse rri medikan, mundësh me punu. E Ibn Gjozi ka përdor këtë strategji. Kur ka nërë disa
te ai, që mos t'i refuzojnë, mos t'i thonë që ti s'pi pranon, çka ka bën? Ibn Gjozi në qatë moment ka marrën, i ka marrë lapset edhe i ka gdhend. I ka përgadit për shkrim. Se ka punuën, e shka t'boje, edhe ka folë edhe i ka gdhend. Ka punu, ka pun, do më dhe ka shfridzu kohën. I ka marrë fletat, i ka regulduën, i ka bë gati, edhe i ka bë gati të folë me ta, edhe ka punuën, edhe në fund ka përfitu edhe ky, pa dhe ata s'janë prekën, edhe në fund muhabeti i ka hicë. E nëse është mezhlisi i tillë, ku s'ka mundësi, atëre, vepro diçka në atë moment. Nëse është që diçka nuk ka nevojë për koncentrim, atëre puno diçka e cila në atë moment edhe jep hakun atyre, po dhe për vete diçka përfiton. Do thotë, qëllimi është prej ideve që të përfitohet. Mirë po, mos harrojmë një fakt. Se kur ulemi 2-3 veta, 5 veta, 10 veta, normalisht që karakterit, tabiatet janë qirë, dallojnë njëra për tjetrën. Këtu është problemi i zënkave dhe i problemit që vjen më vonë, sepse pa edukata mund që të çojë deri në një nivel që njeriu ta zemron ta nxjerrë prej vete që nuk e ka. E kjo është arsyeja që besimtari duhet me qenë shumë, shumë i kujdesshëm kur ulet edhe kur rri me qirë. Pika tjetër është se si duhet që sillemi me vllain ton musliman i cili ban gjuna, ban gabim. Normalisht ajo që dihet mesin e vëllezërve musliman është që ka mundësi, ne jemi krejt njerëz dhe natyrshmëria e njeriut është që të gabojë. Kush mendon që nuk gabon, ai nuk e njeh realitetin e vet, realitetin e njeriut, natyrshmërinë e tij. Njerëzore është që të gabot. Ka njerë shejtoni vjen edhe mashtron një vëllë musliman edhe e çon që të bie me një gjuna për gjunave të mëdha. Ai bie në gjuna. Dopsi e tij, o epshi, o karakteri, o rrethonat bie në gjuna. Mirë, pa problemi si është qëndrimi i muslimanëve karshiti. Kjo është pyetje shumë e rëndësishme. Kur e kuptojnë muslimanët që filoni pasharon gjuna, ata nuk mund që ta paramendojnë se si ka mundësi personi me pasharon këtë gjuna. S'mundën me paramendu me njën e tyre. Thotë se nuk ka mundësi një musliman i tillë me ra në gjuna. Çka bëjnë? Me njëherë e distancojnë. Largohen prej tij, e distancojnë atë, e qortojnë, nuk i flasin, nuk i interesohen për te, e izolojnë, nuk i flet asnjëri, nuk i jep selam asnjëri. Ky person i cili e ka bo këtë gjuna, e ka bo një gjuna, gjuna që se cili prej nesh ka mundësi për me bo. Se asnjëri nuk jemi imun. Çdo njeri prej nesh ka mundësi për me bo një gjuna, mos sot nesër. Mirë po, realiteti, ti si sillesh me vllavin tanë musliman. Në këto raste, kemi pa raste në përditshmërinë tonë po flasë prej realitetit tonë, nuk po shkoj jashtë asaj që të flasë për popull qirë apo prej popullëve që janë përmend në përhistori, po foli për popullin ton, për realitetin ton, për rinin ton. Po e them këtë, mesin ton ka gjunaqar. Kemi dëgju që filoni e ka bo këtë dhe këtë. Si ka qenë sildja e vëllezërve kërshit ti? Ka qenë shumë e keqe. Qortimi, haptazi, nënçmimi, përbuzja e ti, për cildja të metës deri të qertë edhe për hapja të metës ati. Këto gjitha që kanë vepru këtë, a mendoni që kanë vepru mirë? Asesi. Për shak se shejtoni me nëzi pret njerëzit që të qertë i bojkotojnë, i distancojnë, edhe mbeten vetë si mjerona me qëllim që shejtoni të shkon të baje shok për vete, të afronë. E nëse ta merë një vla musliman, qëfar fajtë ti ke po? Nëse shejtoni ta merë një vla musliman, qëfar dobije ti ke po në të bojkotimin tanë apo të distancimin tanë? E dini rasin ati personi që pinte alkohol, edhe kure dërguan të pejgamberi Allahut, sahabët disa prej tyre e malkuan, qëfar ju tha pejgamberi Allahut të gjellë? Tha la te kune aunën li shejtani ala ahikum, tha mos u bani për kras shejtanit, kundrejt vllavit tuaj musliman. Për shkak se kjo është vëllai juaj, e shejtani më nxit pret që ti ta sulmosh, ta armiqësosh, edhe në atë formë ta nënshmosh, se ai nesër do të preket, do të largohet prej xhamatit, edhe kur largohet prej xhamatit atëherë ka për mbet vet. Prej rregullave të xheriatit që e përmendin ulemat, është që njeriu matet, i matet të mirat edhe i matet të këqijat. Nëse një person ka punu vepra të mëdha, dhe është musliman i mirë, dhe të mirat e ti janë ma shumë se sa të këqijat e ti, atëre duhet normalisht që të shikohën ato të mira mos të arronë. Për shkak se gjitha ato të mirat e ti aludojnë stabilitetin e ti. E nëse aja ka bën një gjuna, si sot Ibn al-Qayyim i thotë gjuna është fllisir, e uji
i cili e ka rrit masën e kulletenjë, kulletenja 165 litra të ujë. Thot e fshin atë thlisin, nuk ka mundësi mu boj pap, i pist ujë. E gjitha të të mira i kaj, e ka boj një gjuna. E ti tash me marrë me nëshpume për buzat. Pas ta shikot karakteri ti, shikot pozita e ti, nivelli ti shoqëror kush është ai. Se njerëzit dallojnë. Është dallim një person i cili ka autoritet masë dhe një person i cili kurkush nuk e njeh. E ti me nxip pret, çka bën me nxip pret për me qortu, edhe me për hapën do thot të meten e ti. E nërkajimi këtë që e ka dhonë është për të meditu. Thot gjuna është fllisir. Gjuna është fllisir, fllisirën e pastron uji. Edhe thot nuk ka mundësi që ujit bëhet i papastër nëse arrin masën e kulletin. Kulletin janë diku si pas regullave të sotit diku 165 litra uj. Nëse ka, nëse bie fllisin ta, nuk ka mundësi aju me qeni pist. Nën ata logaritet uj pist nëse e prekin fllisirat. E nëse ti ke ash të mëdha, të mira që ke bon, edhe aj backgroundi jot do thot ajo, aj bagajji jot i kret atyre viteve që i ke jetuan asht i madh. Si ka mundësi ti tash me ardhëm tonë me folën për atë ashtu dhe ashtu. Pejgamberi Allah çfarë tha për luftarët e Bedrit? Tha, kush e di, tha, ndoshta qëllimi është i asaj që pejgamberi Allah ka thënë që për luftarët e Bedrit Allah s'u gjelua ka falë. Vetëm se kanë qenë prezent luftën e Bedrit. Vetëm se kanë qenë luftën e Bedrit prezent. E ky vllaj që i ka punuar dhe ka angazhuar dash, bo që mendon ti? A ja vlen me folë ashtu për të? Prandaj rasti Hatib ibn Ebi Belta është një prej rasteve më të mira. Kur shkoi lajmi që Hatib ibn Ebi Belta radiallahu anhu shkoi i dërgoi mushrikëve, i dërgoi letër që pejgamberi Allah po përgatitet për mëin Mekë. Kjo çka është? Është spionazh apo? Çka thuati me pasbot dikush prej neve sot? Çka kishim për me thon? Po spion. Po punon me shërbimet. Po është i flisht, po është i keq, po është munafik, po është këtë. Pa punu, sot në thonë, plot. Pa vepru. O me një ngrit. Edhe i tha që a i ki krit këti, ja Rasulullah. Për shak që kjo është munafik. Mirë, po shfar tha për janë me sësim? E qëtësoj edhe uli. I tha, Hatib, i tha, nalu, o meni dhe nali. Nalu, tha. Nalu. Tha, kush, për ku e di, tha ti? Allahu tha, do shte ja ka falë luftarëve të Bedrit. E uli Hatib ibn Ebi Belta, kjo është me rëndësi se si du që të meren tri hapa të transhishme në këtë raste. Qështja e parë është pejgamberi Allahu që e pyeti, qështja e parë është njohja shkakut. Pse e bone Allah? Pse e veprove Allah musliman? A ka mundësi një serim? Pse e bone këtë gjuna? Që ta jope muslimonit kalzoje sepse? Jepja një mundësi. Nuk ka shpuna ti me morë me folë për ta pa ditë asë pse, asë arsyën se pse, asë nuk e di rëthonë pse. Pse, që e ka qudiri atje? E pyëti për Amiri Allah. Hatib ibn Ebi Belta i kishe dyrë disa arsyëti. Më një kalzoj për Amiri Sësem. Për Amiri Allah nuk e nxeri për dini, nuk i tha ti ishpi unë. Qëshe e dytë me rëndësi shka është në këtë qëshe, është nuk duhet me ndryshu gjunohi i ti, gabimi i ti, raportet tona me ta. Që në me braktisat më njerë. Edhe mu distancu prej ti. Nuk duhet. Po duhet me undal. Edhe me thonë nalë se shka është problemi. Edhe qështja e tretë është, pa që të na duhet me ditë arsyetimin e ti. Na kalzoj a qëfar arsye ka. E kure merë dhe i shikon e dëgjon personin fjallë, e dëgjon mirë, pastaj e merë qëndrimin kërshyti. E atëre ke pamjen, imajën e kemë ma qartë. E disë për shaka ndodhe edhe disë pse. E atëre mundesh me marrë mishilu, mundesh me mësu, edhe funi të më këtonë e shef, edhe nëse nuk ka mundësi asgjë, do thot e merë edhe bandua për ta. Shikoni qërtimi, ashtë pjesë edukatës. Një prej formëve të edukimit ashtë edhe qërtimi. Mirë për në varët kur dhe me cilin person. Normalisht nuk mundesh një person i cili ka autoritet, edhe nivelli i ti shoqëror është i lartë, me shku me qërtu si ta mërë menja ty. Se ti nuk je në qatë nivel për me shku me fol me ta. Ka kush fol me ta? Mirë po, qërtimi është pjesë e asaj. Shikone, nëse ti mendon që du të me marë hapin si që ka vepru për Ameri Allahot me kap imni Malik, ku për Ameri Allahot e bojkotoj për 50 dit. Kjo është një prej formave
të edukimit. Mirë po, atëre shoqëria ka qenë medinase musliman. Musliman, sot ti ke një përqindje të vogël fetar, një përqindje më të madhe me emër musliman, qert armik të islamit që më nxit presin një për me marr prej të ti, për me nxjerr me çu kaveqja e ti. Më nxit presin armiqt, e ti çka bën ti ja usërvon aty regati. Sa ai person do të largohet normal ti kur e distancon, kur e bojkoton, do ai komu largu për ti. Kam me shku dikun. E pse nuk o bën e burr? Mi thon o vëlla musliman, a gaboj po? Hajde këtu. Na jemi musliman, na gabojm. Amba alhamdulillah që ekziston falja dhe ekziston dera e pendimit, o musliman pendohu. Edhe këthejo Allah të asë qëllë, shka të pengon? A me ndonë që ti e me laqja i shejtan? Nëse ti me ndonë kështu, atëre ti e ke ka bu rrugun, se ti kërëm me gjuhina matë masë e sa, a i veqe e ka bu gjuhinon. Pranda i thoshtë i përnë kajmi rahimullah. Thoshtë i për atyri që pendohon, pasi që pendohon dhe këthehen, në realitet, thot, ata këthehen matë misë e sa kanë qenë. Kjo është një grup. Një grup tjetër ka mundësi me u kthy në një nivel si kanë qenë. Një grup tjetër ka mundësi me u kthyen më pak se sa kanë qenë, sipas pendimit dhe gjendjes dhe rrethonave që jeton ai. Kjo në varet prej atij. Prandaj thoshin disa prej selefit, nëse vëllai jot ka ndryshuar dhe ka ndryshuar sjellja e tij me ty, thotë mos e braktis për hir të kësaj, për shkak se vëllai jot her bie e her qëndron. Her vëllai ka mundësi me deviju, e herë ka mundësi me qenë stabil. Në atë aspekt, me gabu, edhe ka mundësi me qenë stabil. Kur i than njërit prej selefit, i than që vëllavi jot pas ka gabu, musliman, pse ti nuk me bojkoton? Qar i thaj? Tha vëllavi jem ka mas shumë ti nevoj tash për mu. Mas shumë ti tash ka nevoj për mu. E jo në mu largu prej ti. Kjo është një prej pikave që fatkesisht në kanë hup shumë musliman. Për shak gjehli tonë se si cilimi ne me atë. Edhe problemi që tërë është karakteri jonë, që ne mendojmë që kërë shumë një gjunaqar, mendojmë që ne jemi shumë matë mirë. Se aj a Allahu e di, se aj sa është i mirë në zemrën e ti dhe sa është i keq. Po Allahu e di dhe për mua dhe për ty, se unë edhe ti çka bëjmë, kur askush nuk e di përveç Allahu të zëvëgjel. E ndoshta aj vla ka vepra që i ka bëmë shesi, kur askush nuk e di. E gjitha ato i afshin ato gabime që i bëmë publik. Kush të garanton ti? Askush. Për këtë arsye kujdes. Shumë gjuhë janë lishu. Edhe ja kanë cenuar nderin disa prej tyre, madje edhe ngrohtë e tyre. Po Allah zotë i ka sprovu. Disa prej tyre që i njohmi personalisht, sot as ndin nuk janë. Disa prej tyre kanë praktikë menhexhin, e disa prej tyre sot bredhin apo rrugë nuk dinë se ka çan bojnë. Prandaj kujdes, sepse ka prej evliave të Allah që nuk i njohim. E ndoshta e cenon nderin e ti. E kush e prek një mik të Allahut, Allahu i ka shpall luftë atij. Andaj kujdes se si sillemi me ata që gabojnë apo që bien gjunahe. Për pikave tjera, dhe me këtë po e përfundoj me lejnë Allahut, mos asgjë më shumë, janë disa gabime që ndodhin në botën e vëllazërisë për hir të Allahut. Për pikave të para, shkurtimisht i përmendi këto, është lidhshmëria e tepërt ekstreme mes vëllezërve. Shikoni ka mundësi njeriu ta tekaloj kufirin e dashurisë. Do thot vëlla musliman, mirë po normalisht janë disa rregulla dhe janë disa kufi, e kur tekalon kufit atëre ka mundësi që të ndryshojë situata. E ke pa do thot që rrin qëndrojnë bashkë, mirë po shkaku i lëshmërisë së madhe që e kanë. Ekstreme njëri me tjetrin nuk mundën me nejt pa njëri tjetrin. Aq nuk mundën me nejt derisa ja sjell telefonin dhe vetë janë dije që do gjuhë zarin. Ku shkon s'ka mundësi do thot që të rrije pa ta. Ku shkon në ultim, mërzitet, nuk e le vet, pa tjetër ku shkon me ta. Nga njerë kjo i te kalon kufin, dhe ka mundësi për me qu me një vend ose me një qështje që nuk duhet për me qu. Plus asaj, ka mundësi kjo të bije shkak që njeri me qëtën bije në gjunahe. Shkaku i njeri që shembol e ka bën një gjunahe dhe qëtëri e pason e në gjekat. Dhe shkaku do thot që ky person, shkaku jasoj vepre që e ka bo, ky prej dashurist madhe nuk ja prish as njëherë. E kjo prishje, kjo mos prishje e qonë gjunahat. E du të pas kujtis, që vlasëria që ta ketë do thot një kufi. Kjo është më theksume të gratë për shkak se janë më ndjeshme, edhe e ki po për pak e për shumë blidhen, të bonë edhe njuftohen shumë letë. E ka mundësi kjo me qenë më theksume të ato. Mirë po në përgjësi du të me pas kujdes, kër është në pyqë e vlasëria se deri ku është dhe deri ku kuptohet si tërë vlasëri, që mos biesh pastaj në harome. Qështja e dytë është lehtësimi ose do thot
neglijenca ose anashkalimi i privacis vllavit tan musliman. Shembull. Ne mi vllaznim musliman, mirë po shkojmë te njëri që te vizitojmë, për shkak që e kam vllau musliman, unë mendoj që taj mund që të hyj pa asnjë problem shpinën e tij. Mirë po normalisht që në shpinën e tij ka dhe gra. E nuk mundesh ti për me hyj në shpinën e tij pa lehen e tij. Pa mos u rregullu brendësia e shtëpisë, mos hyj brenda. Nuk mundet, ej, trap derën hyj brenda, tamam. Ti je shef grat. E shef me gjendjen ashtu që nuk duhet për mi po. E për këtë arsye kujdes. Nuk mundesh edhe pse është shtëpi vllavit tan musliman, nuk mundesh për me hyj në shtëpinë e tij. Edhe pse është vlla musliman, nuk do thotë që ti unë tash të marrë dhe dalmi na qëndrojmë bashkarisht me familjarë dhe kështu, për shkak se këto çështje përzierjes kanë qenë sebeb shkatrimin e shumë familjarë. Qemi qartë. Qetojmë me realitet me islam. Jo me atë pa më merr me një ose situata se rathonë, jo. Qemi qartë. Ne po flasim për islam. Ne po flasim me islam. Nuk po flasim me xhehl ose me interesa personale. Ta kuptojmë çështjen se islami është kështu, e una e zbatoj nuk e zbatoj është çetër çështje. Unë jam gjunaqar është çetër çështje, ama jo me arsyetu gabimin tan, sepse shumica mundojmë që të arsyetojmë ne gjunat e tona me arsyet kota jemi vend huaj, jemi kështu po duhet kështu, jo. Kjo s'ka të bëjmë ata. Kjo është gabim. Është gabim. Tja, a e sjellë, a e pështjellë, arsyetove te Allahu shkruash. E nënvizojmë me laqe që ki bo gjuna. U kry, te Allah ke për me dhënë dhëgari. Fletushe kur të dhishë para Allah të kanë me dalë atit e se ki bo këtë. Ti si dush mu komentoma dhe sjaroma. Pra ndaj gjitha këto kanë qenë sebeb sot një numëri madhi tratative të vije shkak i këtëre ndjeve. Tratative, bashkërtore, të vije shkak i këtëre ndjeve. Andaj kujdis. Qetër qështje është përdorimi pasurisë së mallit të vllavit musliman pa lejen e tij. Do thotë unë vllaj kam musliman, tamam tash ka bajon e shkoj te shtëpia ti ose i marr dishon, ose ja marr kerrin pa e vetat, ose vjen ta merr një libër, ti ndoshta nesër ke provim, shkon i ngrohtë e kërkon librin sa libri. Kush u kanë ka marr vllaj filoni musliman? Tamam be mira mo, a ban me vetë vllaj. A ban me vetë. Pa vetë smutë jam ku ton tamam vllaj musliman, ama ku ta marr kerrin, ku ta marr librin, ku ta marr isen çka është e joqja posedimin tan, duhet patjetër me vetë, thotë kam se nuk i takon muslimanit me marr prej vllavit muslimanit pa zemër gjerësi, do pa ja dhon ai vet. Do njerë i thotë, po mirë, ai rasi që e përmenda se lefi që ka shku që e ka marrë, po ama e ka dhën leje, do të thotë ai koni knasht e kanë ditë. Nëse duke shtot e, këshire, unë e kam qëtu e kam sefin, i kam 100 euro aty, kush do me shku me marrë, me shku e me marrë. Të kjo së ndohë, sot ashtë, vesh, mua vetë atin, po me marrë me si shembul, atin të më thonë, shkone e merë, pas një problem, sa i ka dhën leje para prakishtëm, kujton. Ama kjo të nasë eksiston, kjo është hajri që Allah, si shembul. E do thotë, palen e muslimonit, do thotë, kjo nuk do. Nuk do të mendoj. Pikë tjetër është rënja e respektit mes vllaznive. Mundohet secili njeri me tjetrin me ofendu ose me thirr me nofka të këshia, o kali, o magar, o gomor. Këto janë nofka që e ulin karakter autoritetin e personit. Andaj do thotë muslimoni e thirr muslimonin me emrat më të bukura, më të dashur atij, jo me emrat më të këshin. Për shkak se kjo nuk është normal. Po ashtu tallja e tepërt edhe neglizhimi do thot i termineve. E keni pa muslimoni tallet shumë. Tallet, ama kur shkoi te qetri jo. Ndron. E thu pse? Tho po kjo është vëlla musliman. A qetri çka është? A qetri nuk është musliman ose është qetër? Po tamam, tash për shkak që është qetër, me ta rri serioz shumë edhe nuk tallesh me ta me muslimonin që është më tall. Ai ka hije si ka hije. Mos realizimi i premtimeve. Premton nuk realizon. Le takim nuk vjen. Pse hajt sa vëllom musliman? Pse vanona gjysati nuk ka problem. Ama kur shkon te shefi zguzon as 1 minutë, gjysati shkon përpara. Pse? Për shkak se interesi, ai ndryshaj nuk ma fal. Ama jam shumë musliman në fund ma ban Allah. Ma ban Allah, ma halal Allah, ma njerën njerë, dy herë, ma qaq. Haj halal jo të sa mu ban. Nuk shon puna me shder ma ban Allah. Duhet me qenë preciz për shkak se e ki vëllom musliman, ke hak ndaj atij. Dhe po ashtu do thot hasedi se e fundi edhe me këtë po e përfundoj, edhe pse ka shumë pika tjera, hasedi është një prej sebeve që shkatron do të zemrat e muslimanëve, shkaku i asoj që njeriu lakmon pasurinë, lakmon natë që e posedon vllajit i musliman, harron që rrezikosh prej Allahut dhe se vetë Allahu ta jep. Allahu ka shumë. Allahu nëse ja ka dhënë vllajit tan musliman 1 milion euro, dihet që Allahu ti jep 10 milion. Allahu ka.
ne s'kemi, Allahu ka. Prandaj nëse ke zili, nëse lakmon, pas ati lutë Allahun që Allahu tashton, mirë po mos e prej zemrën tënde kundër vllavit tënd, për atë dhunti mirësi që e ka dhënë Allahu Zotë, sepse kështu zemra jote nuk tre e qetë, zemra jote nuk gjen knaci, e ati nuk ka mundësi për mjamorat që e ka caktu Allahu, andaj mos e flesh vetën tënde, edhe largoj hasedin prej zemrës tënde, dhe kështu mos e prish zemrën edhe vllaznillëkun që e kemi te. Lutë Allahun Zotë që Allahu Zotë na permision, dhe lutë Allahun Zotë që Allahu dashurinë mes nesh Allahu tashton, dhe lutë Allahun që Allahu zemrat tona të bën të tilla, që zemrat tona të jenë ata që e dojmë njëri qetrin dhe jo që e urojmë njëri qetrin, dhe lutë Allahun që Allahu të na mëshiron nga gjunat tona, pastron nga kulu kavli Allahu astaghfirullah li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin.